Rikthehemi në transmetim të drejt për drejt për shkuar me Samitin e NATO-s është fjala e sekretarit të përgjithshëm Mark Rutte. Ndjeke. Severity of the threats we face. And in response, they have come together to agree an ambitious but essential new defense spending commitment. Our decisions today show from the Mediterranean to the Arctic, from the west coast of North America to our eastern flank. All allies are united Të gjithë aleat janë të mbështetur to step up to stay safe. And they are acting on it. Dhe ata po veprojnë në këtë drejtim. Trump has been clear. Vendimi ka qenë I qartë. NATO është angazhuar. At the same time, he made clear that America expects European allies and Canada to contribute more. And that is exactly what we see them doing. European allies in Canada will do more of the heavy lifting, equalizing their spending and taking greater responsibility for our shared security. Për detyrat që ne kemi, detyrat që ne kemi sigurisht. Puna nuk ndalon këtu. Kjo është dita e parë. Ne kemi rënë gjithashtu dakord për të bërë një plan të ri realitet. Dhe pjesë të kësaj kërkon që ne të rrisim kapacitetet tona të shpenzimeve me cilësi dhe sasi. And we need to act fast. Dhe ne duhet të veprojmë shpejt. So we will continue our Kështu ne do të vazhdojmë punën tonë që të sjellim të ulim poshtë barrierat, që të ngrenim partneritetet me Bashkimin Evropian, me Ukrainën, to foster defense industrial cooperation. Për të përshpejtuar dhe për të rritur bashkëpunimin në fushën e mbrojtjes. With the potential for literally millions of extra jobs. Kjo është një mundësi shumë e madhe edhe për rritjen e vendeve të punës. Vendimet e marra sot e bëjnë NATO akoma më të fortë. E bën NATO një aleat shumë më të fortë, e cila ndan përgjegjësitë e saj për të gjithë ata që ndajnë përgjegjësinë aksionet. Vendimi është I qartë. Ne jemi të gjithë së bashku me të angazhuar për të vepruar shpejt. Dhe jemi të vendosur për të qëndruar drejt. Duke vendosur kapacitetet tona mbi sfidat tona të mbrojtjes. That NATO leaders have begun to build. Kjo është ajo që çfarë liderët e NATO-s kanë rënë dakord për të ndërtuar. Kjo është një aleancë që qëndron drejt aleancëve tanë. Sot presidenti I Ukrainës Zelenski është sot në Hag. Ne japim mesazh të qartë në popullit të Ukrainës që Ukraina do të marrë mbështetjen tonë dhe do të përfaqësojë duke përfunduar. Ne do të japim të tjerë përfond të shtesë për Ukrainën. Të gjithë kjo është qëllimi jonë për ta mbajtur Ukrainën që të vijojë luftën edhe betejën e saj. Ne qëndrojmë Ukrainës në krah, me qëllimin për të arritur paqen dhe do vazhdojmë të mbështetojmë Ukrainën me rrugtimin e saj drejt antarësimit në NATO. Ky ka qenë një moment shumë I rëndësishëm I takimit të sotëm. That will ensure we are able to safeguard our freedom and security. Dhe ne jemi të angazhuar për të siguruar sigurinë në vendin tonë. Dhe ne qëndrojmë dhe jemi gatshëm për pyetje. And please, if you could state the outlet you're from, if I don't know that already. Njoftoni mediat se nga drejtohet pyetja. Sky News. Right here in the front and the center. We need a mic here. Thank you. Thank you. Deborah Haynes from Sky News. Hi. Hello. The language that you have used when talking to Donald Trump has been notable because of its flattery. Today you called him daddy, and you sent a text message to him that was gushing with praise. Is this the way that you feel that you have to act when doing business with the US president? Se si do të flisni dhe kur bëni biznes ose kur diskutoni me presidentin e Amerikës duke I bërë qefin atij? Doesn't it make you look weak? No, I don't think so. Jo, nuk mendoj kështu. Unë mendoj që kjo është një çështje shijesh. Ne jemi miq të përbashkët, të barabartë. Which is forcing us to, for example, when it comes to making more investments. Sigurisht që ne do të shkojmë kur bëhet fjalë për të bërë më shumë investime për NATO. If he would not have been re-elected president, do you really think that 7 or 8 countries who said, yeah, somewhere in the 2030s we might meet the 2%? We've now all decided in the last 4 or 5 months to get to 2%.
So doesn't he deserve some praise? Meriton në zot Trump disa merita kur ai vendos të arrisë më tepër se 2% shpenzimet për NATO, sigurisht që kjo duhet bërë. To get his hands on a nuclear capability, I think he deserves all the praise. Sigurisht ai meriton gjithë me përgëzimet që ai bëri për betejën që Irani të mos ketë një bombë nukleare dhe mendoj që ai meriton atë lloj komunikimi. Wait for the mic, please. Jamal Musari from Syri Televizion TV. You said that attack against Iran was illegal and in accordance with the international law. But today, Kaya Kala said she's not sure that it was illegal and që ishte një aksion i ligjshëm në raport me konventet ndërkombëtare. A ka një lloj mos rakordimi mes Syrisë dhe Bashkimit Evropian? Jo, po mendoj që ka shumë këndvështrime rreth takon ligjit ndërkombëtar. Mendoj që ky sulm ishte justifikuar. NATO has had for a long time. Dhe është një kërkesë që NATO ka pasur prej kohësh, pra që Irani të mos kishte një bombë bërthamore. Its hands on a nuclear deterrence. So I think it was totally justified what the US did. Kështu që unë mendoj që Shtetet Bashkuara të Amerikës janë totalisht justifikuar për atë që bën. Working to get the ceasefire not only today and yesterday but to have that ongoing. Dhe ne shpresojmë që pushimet të zgjasë vetëm dje dhe sot për të vazhduar edhe në vazhdim. I see FT in the halfway back. Financial Times pyetje për Mark Rutte. She has to hold it. Secretary General Henry Foy, Financial Times. The floor. Donald Trump has said the US won't agree with the 5%. That's for all of us to do, but not him. Is that fair in an alliance that's built on sharing and investimet në 5% për mbrojtjen? A është kjo e drejtë? If he comes back next year, çfarë do të bëni kur të vijë vitin tjetër zoti Trump do të kërkojë që të investojnë akoma më shumë? Mendoj që 5% core defense spending the US is more or less there. Është mendoj që Shtetet Bashkuara të Amerikës janë pak a shumë aty me 5% që në investime për NATO. Defense related spending, we can safely assume that the US is doing that. Mendojmë që Shtetet Bashkuara të Amerikës po e bën atë. Capacity when it comes to cyber fighting, cybercrime. Sidomos kur bëhet betejë për luftën kibernetike, infrastructure investments, për investimet në infrastrukturë dhe kur bëhet për zhvillimin e sistemit të mbrojtjes. That the US is more or less at 5%. Mendoj që investimi i Shtetit Bashkuar të Amerikës është pak a shumë tek 5% që për sa i takon ushtrisë. Pyetje nga Washington Post. Thank you, Secretary General Ellen Francis, Washington Post. NATO allies will have to go to great pains to convince people that this money should be spent because of a Russian threat. But some of the comments at this summit suggest that it's all about pleasing President Trump. Secretary Rubio called it the Trump summit. Mendoj se zoti Rubio ky e ka cilësuar këtë si samiti Trumpit. A mendoni që ky është samiti NATO-s dhe kjo gjithë kjo bëhet për të mbajtur të lumtur për të bërë të lumtur presidentin e SBA-s? From the US, this started already with Eisenhower in the 1950s. For the Europeans and the Canadians to equalize with Bashkimin Evropian dhe Kanadin për të barazuar shpenzimet e tyre në ushtri, mendoj që investimi i kërkuar është shumë i rëndësishëm për procesin që NATO kërkon të ndërtojë sa i takon në sistemet e mbrojtjes. On our targets, so what each country needs to do. Pra, ajo çfarë një vend duhet të bëjë kur nëse do të vjerë ndonjëherë thirrje për të mbrojtur, ne kemi arritur në përfundimin që për të arritur këto objektiva ne duhet të shpenzojmë 3.5% për mbrojtjen dhe 1% për sistemet e tjera. Dhe nëse kjo nuk barazohet, atëherë kjo nuk është shumë e ndershme, shumë në raport me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe prandaj mendoj që kjo është shumë e nevojshme, sepse nga kërcënimet e afatgjata të Rusisë apo situatat që mund të krijohen me Kinën dhe agresivitetin me cilin ata kanë ndërtuar ushtrinë e tyre. Tashmë Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë kohë që prej vitesh e kanë bërë këtë kërkesë, sepse kjo e bën aleancën më të stabil dhe më të drejtë.
All right. The woman in the third row over on the left side here. Natalia Robzyniowas of Ukraine, Secretary General, you have stated that this year Canadians and Europeans have pledged 35 billion into military support to Ukraine. Miliona që jepen për mbështetjen e Ukrainës dhe nuk kemi as në gjysmën e vitit. Në opinionin tuaj çfarë duhet, cilë do të jetë shumë që do të jepni për Ukrainën në fund të vitit? Dhe cilin mendoni se është shuma që do duhet jepet Ukrainës për që ajo të fitonte luftën? Ju mund të shikoni me kujdes se trajektoria në 6 muajt e parë është shumë e lartë se sa vitin e kaluar. Është shumë e lartë se sa 50 miliardët që ishte paralajmëruar dhe ishte premtuar më herët. Unë nuk duhet të bëj parashikime, po ajo çfarë është më rëndësishme është se ky investim do të jetë pozitiv. Ne duhet të jemi të sigurt që Ukraina do të vazhdojë betejën e saj, do të jetë sa më e fortë mundshme në këtë betejë. Dhe sigurisht që ne jemi duke luftuar për të bërë një ampushim dhe më pas edhe një arritjen e paqes. Dhe sigurisht që qëllimi jonë është që ne ta parandalojmë Vladimir Putin që ta tentojë këtë lloj agresioni ndonjëherë më në të ardhmen. Ne jemi duke punuar fort që ata të mbajnë të luftojnë dhe të bëjnë betejën dhe duke ofruar mbështetje me pajime ushtarake dhe parat që shkojnë në Ukrainë dhe në sistemin e mbrojtjes së Ukrainës që deri tani është 35 miliard të shpenzuar, pra duke vendosur gjitha këto së bashku, dhe qëllimi është pra që të imponohet rusëve në një marrëveshje paqe për gjithë. Është pyetje nga CNN. I want to follow up on what you just said about the strikes in Iran, but first can I ask you on Article 5? A besoni se artikulli 5 është një subjekt i interpretimit? Artikulli 5 është shumë i qartë dhe ne gjithmonë ne kemi thënë dhe kur kemi hyrë në detaje. Dhe pse jo? Nuk duam t'i bëjmë sekretarit tanë më të zgjuar. Ju i përgëzuat sulmet e Shtetit Bashkuar Amerikës në Iran. Ka patur pyetje nëse ato realisht arritën ta dëmtonin sistemin e pasurimit të uraniumit në Iran. A keni shqetësime nëse ajo çfarë ndodhi fundjavën e shkuar? Shtetet e Bashkuara të Amerikës bën atë që askush nuk mund ta bënte në botë. Ju jeni 25% e ekonomisë së botës. Vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të aftë për të bërë një sulm të tillë. Me pilotët e tyre, me pilotët e britanik. Dhe sigurisht që vetëm Shtetet e Bashkuara mund të ndërhyjnë kaq thellë në këto sisteme të pasurimit të uraniumit në Iran. Dhe askush nuk ka këtë hapësirë. Dhe kjo është lideri. Dhe kjo është çfarë bën një lider i madh. Është ai që merr vendimet dhe bën aksionet. Kjo është një operacion kirurgjikal për të nxjerrë sa më shumë edhe për të azisuar sa më shumë aftësitë e Iranit për të pasuruar uraniumin. Studime janë bërë, apo detajet akoma janë për të parë se cili ka qenë efekti i kësaj. Por mendoj që unë jam shumë optimist për suksesin dhe për rezultatet e arritura. Next question to the front row. There's a mic coming. Oh, yeah. Hello, Eelco Bos van Roosendal, Nieuwsuur, Dutch TV. You're dealing with a very unpredictable president or friend who has been all over the map on Article 5 in the past. In his first term, he threatened to pull out of NATO, which he doesn't seem to do anymore. But how are you certain that the Trump you're dealing with right now is the same version of Trump that you'll be dealing with for the rest of his term? A jenë sigurt se Trumpi që po diskutoni për negociacionin aktualisht do të jetë i njëjti dhe ai deri në fund të këtij mandati? Unë e di që ai është një njeri i besueshëm.
providing to NATO what we should provide in that. Sigurisht që Europa dhe Kanada nuk është se po japin NATO-s aq sa duhet i jepnin. Tani ne do duhet ta korrektojmë këtë. Mendoj që ai është një burr i forcës dhe një burr i paqes. Po flasim për presidentin Trump. Është një ka edhe aftësinë e tij për të urdhëruar avionet e tij dhe për të shkuar në Iran dhe më pas për të arritur paqen. Dhe ashtu si ai kërkoi që si Izraeli dhe Irani të respektonin anëpushimin. Dhe kjo tregoi një leadership shumë të madh të presidentit Trump. Dhe unë besoj këtë. Ansgar, the German press agency DPA, Secretary General. We were speaking. Here, there you are. No. Yeah, back. I cannot see you. I can only answer the question if I see you. Can you stand up? Oh, you're really in the back. Sorry, Please. Thank you. Secretary General, I would like to come back to Article 5. Did President Trump promise in the meeting that he would stand by the allies until the end of his term? A premtoi zoti Trump që do të qëndrojë në aleancë deri në fund të mandatit të tij? Can I ask you? And not you're a journalist, so you're free to ask all those questions. To some politicians in Europe and Canada to stop worrying. The United States is totally committed to NATO. The United States Shtetet Bashkuara të Amerikës janë totalisht të angazhuar tek NATO. Sa mendoni duhet që Shtetet Bashkuara të Amerikës ta deklarojnë këtë për të treguar qëndrueshmërinë e tyre në raport me NATO? So let's look for another country, për ndonjë vend tjetër, Netherlands, France or Canada, for the next half year to answer that question. Le të shohim nëse vendet e tjera të aleancës do të përgjigjen kësaj pyetje. Franca, Kanada apo Islanda, nëse ata do të jenë deri në fund të këtij mandati të NATO-s. Hello, you described in the communique Russia as a long-term threat. Ju e përshkruat Rusinë si një kërcënim i afatgjat. No. Cili do të jetë qëllimi për të arritur një marrëveshje? Sigurisht. Nëse jeni një afatgjat, një kërcënim afatgjat, jeni edhe një kërcënim afatshkurtër. The woman in the white shirt with the glasses. Thank you. Ida Hallikainen from Ilta-Sanomat, Finland. Mr. Secretary General, Russia has expanded its military infrastructure near Finland. Ka zgjeruar infrastrukturën e saj në kufit lindor. Cili është qëllimi i NATO-s i Rusisë në këtë opsion dhe cili do të jetë kundërpërgjigja e NATO-s? Yes, on the last question, I believe disagreement to disagree that they think they can be gjëra që ne bëjmë dakord për mos të qenë dakord. NATO is saying it has to be 3.5 like for all the other allies. All allies will report on how they are getting to the capability targets, so we will see, and in 2029 we will anyway have a review of all of this. On your first question, well, let's not be naive. Të mos bëhemi naiv sa i takon Rusisë. Sigurisht që atje ka betejë dhe lufta të paprovokuara Ukrainës, ndaj Ukrainës. Por në të njëjtën kohë, edhe nuk është from many senior military leaders in Europe, including the chief of defense in Germany, they are building up their armed forces and reconstituting their armed forces. Ushtri të re me një bazë e cila mund të jetë gati në 3 deri në 6 vjet për të paraballuar një sulm të mundshëm që do të ketë kundër NATO-s. Po, dhe sa i takon pyetjes më parë. Ne jemi duke barazuar këtë investim të NATO-s për 5% edhe në vend të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Russia threat short term, long term. Ne dim që sido që të jetë kërcënimi i Rusisë, afatgjat dhe afatshkurtër, ne duhet të jemi të gatshëm dhe të jemi të sigurt që ne mund ta bëjmë veten tonë dhe ne këtë po do mundohemi ta bëjmë. Satya from the public TV station of Japan, thank you. My question is about the IP4 countries, but which were here in The Hague. But so I know you've been mentioning that you won't lecture the whole world, but since you were able to make this historical decision today, do you think this would trigger other countries like the IP4 countries to think twice about their threats around them and their defense spendings?
Jemi sërish duke pyetur për çështjen e aftësisë së vendeve për të përgjigjur vendimit të marrë sot nga NATO që vendet anëtare të NATO-s pra të kenë 5% të buxhetit të tyre të investuar në mbrojtje. Pyetja ishte nëse do të ishin të gatshëm edhe vendet e tjera ta shikonin kërcënimin që mund të jetë në horizont për të përgjigjur kësaj sfide. And the Indo-Pacific are getting more and more connected. Look at North Korea being so closely involved now. Shikoni Korenë e Veriut që është shumë afër jush. Në mënyrën se si ajo po angazhon ushtarët e saj në territoret europiane për të bërë betejën kundër ushtarëve të Ukrainës. It's very much focused on innovation, very much focused on e gjitha ka të bëjë me sistemin e mbrojtjes, me prokurimet, me teknologjinë. Ne po shikojmë me kujdes çfarë ndodh në paqësor, çfarë po ndodh në Atlantik. I must say, when I'm speaking to the leaders, and I was visiting me lideret edhe të Japonisë në ku ati ku do të shkoj në ku ishte në prill. At the G7. But also the leaders of the Republic of Korea, Australia, and New Zealand, they all are very much aware of deterrence is that you spend enough on it. You see all these vendimi është që të vijohet të shpenzohet gjithnjë më shumë për sistemin e mbrojtjes. Të bëhet sa më shumë të jetë mundur, por nuk është në dorën time që të imponohem atyre se çfarë bëjnë me mbrojtjen e tyre. Por mendoj që debati po zhvillohet edhe në shumë vende të tjera sa të ka nevojë për rritjen e shpenzimeve për mbrojtje. The center, fifth row, gentleman in the very center there. Yeah. My name is Heikki I'm from the Finnish newspaper Helsingin Sanomat. Did you exchange views on Vladimir Putin and Mr. Trump seems to be in rather friendly terms with him? We'd be interested to hear what you talked about him. I've not changed my views on Vladimir Putin. I don't trust the guy, and of course I had a lot of dealings with him personally when we had a terrible situation with flight MH17, the Malaysian airline flight MH17, being shot out of the air by Russia in July 2014, and Putin telling me that he was not. Mirë të kjo fjala e sekretarit të përgjithshëm të NATO-s Mark Rutte. Samiti i NATO-s në Hagë reafirmon angazhimin për nenin 5 sulmin ndaj një shteti anëtar, sulm për gjithë aleancën. Rusia mbetet kërcënim për sigurinë, sigurisht ka dhe një marrëveshje dhe është miratuar plani për shpenzimet, vijon konferenca, pyetje dhe përgjigje. Ne do të shkojmë në këtë moment në një hapësirë publicitare për të rikthyer pas pak.